Pavarësisht se mësimi duhet të fillonte në orën 8, ka marrë jo pa kohë zbatimi masave të protokollit anti-Covid në ditën e parë të vitit të ri shkollor në shkollën nënvjeçare Vasil Shanto në Vrak, malësi e madhe. Kjo shkollë ka mbi 300 nxënës, duke filluar nga kopshtet dhe deri te klasat e 9-ta. Është bërë rikonstruksion tërsisht, ashtu si edhe në 9 shkolla të tjera në territorin e kësaj bashkie. Kryetari i bashkisë Tonin Marinaj siguron se asnjë shkolle nuk do t'i mungoj baza nevojshme materiale, sipas kërkesave të protokollit zyrtar për mbrojtjen nga koronavirus. Bashkia do i përmbush gjitha detyrimet e saj për sa i përket këtyre rregullave. Njëkohësisht edhe drejtorët janë bënë takime, ju janë shkërkuar, janë marrë edhe kontakte nga bashkia. Gjithmonë ata që mulojnë këtë pjesë, dhe unë jam i binun që mundësit janë që na ta kalojmë këtë situatë me të vërtet të vështirë, jo vetëm për Malsinë, por për gjithë Shqipërinë. Por në ditën e parë të fillimit të vitit të ri shkollor është zhvilluar në Gruemirë ceremonia e dhënjes së emrit Myftar Mataj shkollës nënvjeçare. Mataj ka qenë mësues për 40 vite, si dhe deputet në parlamentin e parë pluralist të Shqipërisë në vitin 1991. Këtu mori pjesë dhe përshëndetje dhe prefektja qarku të Shkodrës, Majlinda Angoni, ndërsa ish ambasadori antar i Komitetit Kombëtar të Shpalljes së Dëshmorve, duke vlerësuar vendimin e këshillit bashkiak, tha se janë të shumt kontribuesit brez pas brezi në malësinë e madhe, që duhen vlerësuar dhe jo të lihen harres. Unë do të përmendë një rast shumë kuptim plot, kryengritjen e malësisë madhe dhe Gjolulit. Kanë marrë pjesë mija malësor dhe disa qindra janë vra. Përveç dhe Gjolulit, askush nuk ishte marrë titullin dëshmor. Në sajt punës që kemi ban këto 2-3 vjetë e fundit, ma në fund arritëm me i dhanë 280 vetëve titullin dëshmorja dhëut. Në këte kuadrë, kemi 100 vjetorin e luftës Koplikut. Janë vra shumë njërës. Shumica prej tyne janë të harrumë. Po kështu kemi personalitete në fushat nërëshme, të jetës, shkencës, politikës, etjere. Pra na i kjo inisiativ duhet përshnet dhe duhet që ma për para. Vitin e ri shkollor në malësinë e madhe filluan 2870 nxënës në 21 shkolla nënvjeçare, 3 gjimnaze dhe 4 shkolla të bashkuara.